Mungesa arsimimi të prindërve mund të ketë pasoja negative për fëmijet në të ardhme në të cilët janë më të ekspozuar nda i varfëris, si pas të dënave të fundit e Eurostat, në Shqipëri 26.3% e grup moshës 25-59 vjeq, prindërit të të cilve ka nivel arsimor të ullët, rezikojnë të bje në varfëri, nërko fëmijet që rritën me prindër të arsimuar kanë mundësi më të pakta për të shenë të varfër, pasi vetëm 13.5% e grup moshës 25-59 vjeq mund të ketë probleme financiare. Bazuar në raport në dërvendet fshinje, Shqipëria ka nivelin më të ullët të rënjës në varfëri për shkak të nivelit arsimor të prinderve. Pas 35% e gësaj grup moshe rezikon varfëri në malin e Serbia me 33.6% dhe më pas Macedonia e Verjut me 30%. Si pas Eurostat, vendi me rezikun më të lartë për të rënjë në varfëri është Rumania me 37.4%. Si pas një tjetër raportit e Eurostat, Shqipëria edhe pse një ndërvendet me nivelin më të lartë të varfëris në Europë, Për përse rishkale e rëziku që fëmijet e rritur nga një familje në varfëri që të jetojnë në gjendje të keqe financiare edhe kur të rriten, është më e ulta në rajon. Konkretisht, kytë regues për Shqipërin ishte 25%, nërsa mesatarja e bëhes ishte 23%.